që është e pozicionuar në shkollën Fanolis, apo ka hyrë kryetari bashkisë Tiranës Erion Veliaj për të votuar, sigurisht në ceremoninë përshëndetse me qytetarët, por edhe me komisionerët. Normalisht do të kalojë në procedurë normale si... Ka flux. Nëse në minutat e, do më thënë, më herët, kemi... Tek do me e fshekt, por përshka këtë gjatësis nuk duke të hajtë e fshekt, i fshekt vetëm procesi i shkryet, i hedhjes në votës. Tani do të dalim nga dalë, sepse Zoti Veliaj do të bëj edhe një prononcim për mediat, tashmë, ku jemi vendosur në oborin e shkollës Fanoli, të gjithë së bashku, si që pam, procesi me ndoshta edhe vetëm pak sekonda, ndërkohë deri kur të vi, sigurisht që kryetari i bashkisë është i shoqëruar nga bashkëshortja.